Mirë se erdhët në Letra të Rrëfejnë të dashur Binjakë, jam Diana dhe do bëj leximin e juaj të radhës. Hapja e letrave quhet Busulla dhe përmban letrën e jugut, perëndimit, lindjes dhe veriut. Të dashur Binjakë, do bëj njerë mesazhin të përgjithshëm për ju. Ky lexim tregon një periudhë shumë të fortë ndryshimi për binjakët. Ka pasur tronditje, zhgënjime ose situata që nuk kanë shkuar ashtu siç keni planifikuar. Por tani po hapet një derë e re shumë e mirë, binjak. Problemi është se binjakët ende mund të jenë emocionalisht të lidhur me kaosin e vjetër, ndërkohë që jeta po i shtyn drejt një fillimi të ri. Duket e qartë që ajo që u shëmb nuk u shëmb kot. Letra e jugut, asi i monedhës, nga po vjen. Binjakët vinë nga një periudhë ku kanë menduar shumë për stabilitetin, punën, financat ose ndërtimin e diçka e konkrete. Ka pasur një mundësi të re, një ide, një plan ose dëshirë për të krijuar një bazë më të fortë në jetë. Për disa kjo ka qenë një punë e re, një plan financiar, një lidhje me potencial serioz ose një fillim që dukej premtues. Kjo të tregon se binjakët nuk kanë qenë në fazën e lojrave apo konfuzionit. Kanë dashur diçka reale dhe të prekshme vërtet. Por në të njëjtën kohë kjo letë tregon edhe frikë për ta humbur atë stabilitet. Mund të jetë praktikisht që keni shumë fokus tek parat ose siguria, dëshirë për të ndërtuar diçka fatgjate, mendime serioze për të ardhmen, nevojë për më shumë qetësi dhe rend në jetë. Kjo është nga po vjen. Perëndimi, çfarë po lë pasë dhe është kulla. Kjo është një nga letrat më të forta të tarot dhe tregon se binjakët po lënë vërtet pas një periudhë tronditje ose shembje. Mund të ketë qenë një konflikt i madh, një zhgënjim i fortë, prishje marrëdhënie, ndryshim i papritur ose një situatë që i detyroi të shohin të vërtetën. Kulla nuk vjen për të shkatruar të dashur binjak pa arsye. Vjen kur diçka nuk mund të mbahet më artificialisht. Duket sikur binjakët kanë kuptuar jo çdo gjë duke e fortë apo është reale. Dhe kjo ka sjell këtë stres, nervozizëm dhe një lloj pasigurie. Por praktikisht binjak po dilni nga një periudhë kaotike, po largoheni nga diçka që nuk funksiononte. Në fakt po e shihni fytyrën e vërtetë të disa njerëzve, mund të jetë ajo, ose po kuptoni se disa ndryshime ishin të domosdoshme. Lindja, çfarë ka përpara është mbretëresha e kupës. Përpara binjakëve duket një periudhë shumë emocionale dhe më e qetë, të dashur binjak. Pas gjithë stresit, kjo letër sjell energji, shërim, qetësi dhe lidhje më të thellë me veten e juaj. Mund të hyjë një person më i ndjeshëm dhe i sinqert, apo një periudhë ku emocionet stabilizohen. Mund të jetë ose nevojë për të dëgjuar më shumë intuitën dhe zemrën. Por kjo letër ka edhe paralajmërim, mos u bë emocionalisht i dobët, vetëm sepse ke kaluar shumë. Praktikisht, kjo letër tregon që po kërkoni qetësi, jo drama, lidhje emocionale bëhen më të rëndësishme për ju, dikujt intuita do jetë shumë e fortë, apo dikush do kuptoj kush të jep paqe dhe kush të lodh. Veriu që thot të hapi tjetër që duhet bërë. Rrota e fatit. Kjo letër shikoni me vëmendje sikur po ecni dhe rruga është e mbyllur, po ju bën një kthese dhe kjo është aty ku duhet kapur atë fat. Mos u kap pas asaj që po mbaron, sepse jeta po të çon në drejtim tjetër.
Rrota e fatit është ndryshim, fat, kthes, lëvizje dhe mundësi të reja, por kërkon edhe fleksibilitet. Binjakët nuk duhet të tentojnë të kontrollojnë çdo gjë me zor, të dashur binjakë. Ka situata që po ndryshojnë vetvetiu dhe sa më shumë ti rezistoni, aq më shumë do lodheni. Të dashur binjak, pranon ndryshimet që po ndodhin, ose mos u kap pas të kaluarës. Provo rrugë të reja. Mos ke frikën nga kthesat e papritura. Fati lëviz kur edhe ti lëviz, binjak. Ky lexim pra tregon për binjakët që po dalin nga një periudhë dhe trazuar dhe po hynë gradualisht në një energji më të qetë dhe më të pjekur, emocionalisht. Të dashur binjak, ka pasur shëmbje, por ato po hapin rrugë për diçka më të mirë. Mesazhi kryesor që mund t'ju jap për këtë lexim binjak është se ndonjëherë jeta të prish planet vetëm që të çojë në një drejtim shumë më të mirë. Këtë mbani mend.